Mirëmbrëma, vetëm 10 minuta pasi përfunduam sonte natën e 9 të festivalit të lirisë, të rezistencës dhe të qëndresës në sheshin Nën Tereza, ashtu siç na keni ndjekur prej 9 javësh, më vjen një mesazh i rëndësishëm në telefonin tim, mesazh të cilin unë mendoj se është shumë e rëndësishme ta ndaj edhe me ty. Me ty që e ke kuptuar skemën dhe lojën e madhe, me ty që je skeptik ende dhe me ty që nuk e beson këtë skemë. Mesazhi që më vjen është nga një punonjës i Microsoftit. Punon ndërmjet Berlinit, Parisit, Hong Kongut, Singaporit dhe vendeve të ndryshme të tjera të botës. Kompania ku punoj në një kryeqytet të rëndësishëm të Evropës më thotë: "Jemi 2000 punëtorë." Dhe asnjëri prej nesh nuk është i vaksinuar. Krishnik, e ndjej të nevojshme t'ju falenderoj, t'ju mbështes, t'ju përgëzoj. Jam i lumtur që edhe në vendin tim në Shqipëri ka njerëz që po bëjnë një betejë shumë të rëndësishme për jetën, për njeriu, për humanizmin, për lirinë, për demokracinë, kundër diktaturës dhe kundër të gjitha llojeve të dhunës, të poshtrimit, të shkeljes me këpuc, fillimisht të logjikës njerëzore dhe më pas të drejtave elementare dhe themelore të njerëzit. I thash, i dashur mik, nuk ke nevojë të më falenderosh sepse ne po bëjmë vetëm detyrë. Ne po bëjmë vetëm detyrë, ne po mbrojmë vetët tona, familjet tona, të ardhmen tonë, të ardhmen e fëmijëve tanë, të ardhmen e studentëve, të ardhmen e këtij populli, plotësisht të shitur dhe plotësisht të braktisur. Më thot Krishnik, jam pjesë e gigantit Microsoft. Microsofti është kompania e Bill Gatesit, të pasionuarit madh pas vaksinimit të njerëzimit dhe dashuria e madhe që ai ka për njerëzimin e shtyn e nxit që ai të mbështes agendën e vaksinimit të detyruar nëpërmjet elitave kudo nëpër botë. Jemi 2000 punonjës, Krishnik thot, dhe nuk na lejojnë të mbajmë celular brenda gjatë orarit punës. Nuk na lejojnë të mbajmë celular në orarin e punës sepse nuk duan që të bëjmë foto. Foto ku asnjëri nga të punësuarit nuk mban asnjë maskë dhe ata nuk duan që këto foto të dalin nga ambienti i punës së kompanisë Bill Gates, personit investitorit kryesor të fushatës së vaksinimit të gjithë popullatës në të gjithë botën. E ndjej nevojshme, thot Krishnik, dhe mbaj përgjegjësi për këtë që po të them. Ne jemi 2000 punëtorë dhe askush prej nesh nuk është vaksinuar. Madje sa herë lëviz në për aeroportet e botës, për nevoja të punës, për shërbimet që i bëjmë nga një kryeqytet në një kryeqytet tjetër të rëndësishëm të planetit, për llogaritë kompanisë Microsoft, sa po mbërrim në aeroportet e botës, sa po t'u tregojmë atyre se ne punojmë për kompaninë Microsoft të Bill Gates. Policë, ushtarë, aeroporte, kontrollor, oficer, vetëm na përshëndesin dhe nuk kërkojnë prej nesh as certifikat vaksinimi, as test dhe as gjë prej gjëre. Vetëm respekt, mirënjohje dhe hapen dyert kudo ku shkojnë. Ky është argumenti më i qartë që tregon se ata duan ta ruajnë trurin e tyre. Ata duan të ruajnë fabrikën e tyre të mendimit që u mban perandorinë e Microsoftit në këmbë. Në qoftë se nuk je në gjendje ta kuptosh edhe këtë, se si është e mundur që punojësit e Microsoftit nuk janë të vaksinuar, madje nuk lejohen të vaksinohen. Kjo ndodh vetëm për arsyen e thjeshtë, sepse Bill Gatesi është i vendishëm për dëmet dhe goditjet dhe efektet anësore
që ka procesi i vaksinimit. Kjo është arsye përse ai mbron punëtorët e perandorisë së tij, sepse në qoftë se i goditet truri, i goditet themeli i perandorisë së tij të kompjuterit. Në qoftë se u goditet truri, në qoftë se i goditen punëtorët, të cilët ai i kanë mbledhur si bleta, ku janë e ku nuk janë në të gjithë botën, njerëzit më të mëshur, më të përgatitur, talentet më të mëdha të botës së kompjuterit dhe të internetit, i ka thithur dhe i ka marrë, i ka punësuar të kompania e ti, Microsoft. Punoj, si më tha Kreshnik, ne nuk mund të heshtim më, sepse të gjithë ju, të gjithë ne, duhet flasim sot për historinë, për njeriu, për jetën, për familjen, për fëmijët, për të ardhmen. Kreshnik thot, është mëse e qartë që mos vaksinimi i punojësve të Microsoftit, mos vaksinimi ynë, madje dhe ndalimi i rrept që ne të marrim vaksin, është përpjekje e kompanisë për të mbrojtur trurin e saj, për të mbrojtur kapacitetet e saj, që e mbajnë kompaninë në këmbë, dhe Bill Gates nuk është i gatshëm që t'i shesë ata, t'i japë ata, t'i dorëzojë ata, dhe qartësia, situata bëhet akoma më e qartë, kur shikoj që ky është një plan i ngjashëm, i njëjtë, është saktësisht ai që Robert Kennedy njoftoi para dy ditësh në Zvicër, ku është përqendruar, ku ka shkuar për të mobilizuar popullin zviceran, për të përsjell atyre të gjitha mesazhet e zgjimit, duke ideuar dhe duke patur parasysh se Zvicra është një vend që vazhdon të mbetet jashtë diktatit të Bashkimit Evropian. Dhe në përmjet organizimit një referendumi atje, Zvicra, si pas Robert Kennedy, është mund shërbej si një trampolin për të zgjuar pjesën tjetër të Europës dhe pjesën tjetër të globit dhe të planetit. Robert Kennedy ka shkuar në Zvicër dhe po konsumon biseda intensive me popullin zviceran me të gjitha mjetet e mundshme të komunikimit, duke u thënë atyre se ky është një puç dhe një grusht shteti ndaj botës dhe ndaj njerëzimit. Dhe biseda, mesazhi i qartë i mikut tim të Microsoftit, është dëshmia më e qartë se kur ai thot që ne kalojmë në aeroporte pa na prekur kush, pa na pyetur kush dhe pa na kërkuar kush certifikat vaksinimi, dëshmi vaksinimi apo test nëse e kemi kaluar apo se kemi kaluar, nuk na kërkojnë asgjë, sa po u tregojmë atyre se ne jemi punonjës të Microsoftit. Kjo është e vërteta e madhe, të cilën ti duhet ta dish, dhe ne duhet themi sot, siç ma tha mua, miku im, i njohuri, nuk kam njohje personale, por miqësitë krijohen dhe virtualisht, ai ka respekt për aktivitetin tonë, për qëndresën tonë, për luftën tonë, për përpjekjet tona, të cilat janë qartësisht, pastërtisht, vërtetësisht të sinqerta për njerëzit, për jetën dhe për njerëzim. Ashtu si që më shkruan mua në mesazh, miku falënderues, edhe unë e ndjej detyrë njerëzore, shoqërore, abdhetare, patriotike, kombëtare, njerëzore, humane. T'ju them dhe ju, se kjo është duke ndodhur me punojësit e kompanisë së Bill Gatesit. Ai nuk pranon të dëmtohen punojësit e tij. Imagjinoni që ky është një plan i madh dhe i përket të gjithë. Dhe punojësit e tij kalojnë pa asnjë problem në të gjitha aeroportet e botës dhe askush nuk kërkon asgjë. Kjo është koha e zgjimit të madh. Dhe në qoftë se nuk zgjohemi sot, nesër do të jetë vonë, sepse Edi Rama njoftoi, ka folur sot për Francis IV në Paris,
të konferenca e paqes dhe ka thënë kemi problem me konspiracionistët po na prishin planin dhe kemi një problem të dytë që nuk kontrollojmë më dot internetin. Edi Rama e ka deklaruar këtë në Paris, në qendrën e lirisë, të demokracisë, që presupozohet të jetë zemra ku pulsoi revolucioni francez, ku u mbulua Europa dhe njerëzimi me liri, demokraci dhe drejtat e njeriut. Jemi të gjithë në të njëjtën varkë. Nëse nuk zgjohemi sot, nesër do të jetë vonë. E ndava këtë histori me ty që ti ta ndash me të tjerët. Ju faleminderit për vëmendjen dhe ju lutem të gjithë ju që keni pyetje, sugjerime mund t'i shkruani poshtë komentet dhe nëse e pëlqyet këtë video mos harroni ta ngrem këtë kanal bashkë, bëni like, subscribe dhe shpërndajeni video atje ku të mundeni. Bashkë natë mirë, do të mbetemi në kontakt për video të tjera, për komunikime të tjera shumë të rëndësishme, do të jem me ju besnikërisht i sinqer deri në fund. Çfarë kam informacion do të andaj dhe me ju, sepse nuk kam më kohë për të pritur, gjithçka duhet ta fillojmë sot dhe duhet ta vazhdojmë betejën tonë deri në fund për njeriu, për Shqipërinë, për të ardhmen, për vetën tonë, për familjet tona dhe për mbar njerëzimin. Bashkëndemi.